qendrën e re për shërbime komunitare. Kosovë, njësi administrative këtu as nuk krahasohet me njësitë administrative 1 2 3 4 5 në Tiranë, që le themi kanë ngelur në ato ambientet e vogla dhe modeste, ndërkohë që shërbimet janë rritur. Kështu që tani po ndërtojmë duke i paraprirë Tiranës si do jetë, jo Tiranës siç ka qenë. Na edhe vjen mirë që ne kemi një ndërtes me dy volume, një volum është njësia administrative e Vaçarit, volumi tjetër është qendra rinore dhe pallati kulturës, sepse besoj fort që do të na duhet të animojmë gjithmonë hapësirat e reja urbane me jetë. Dhe jeta është nga administrata, pra nga aktivitetet e administratës dhe sigurisht nga aktivitetet post-administrate ose jashkollore. Pra mbaron shkolla, mbaron aktiviteti i punës, ka një fest fshati, ka një fest komuniteti, ka një aktivitet, promovohet një libër e kështu me radhë, kështu që vërtet vërtet ndihet mirë, ndërkohë që Vaçari ka le themi përfunduar besoj me gjithë problematikat e tërmetit. Kemi disa shtëpi kur shikon që shtëpit kanë marrë formë, po dhe komuniteti ka marrë jetë. Kur shikon që dikush pra shit barçën apo ujit lule, do thot që jeta ka filluar të marrë rrjetën e vetë dhe mendoj që për familjet këtu që kanë ardhur nga zona jashtëzakonisht lartë, siç është Allgjata, tre kodra kaluar, nuk është vetëm një shpirë, është një fillim i ri për fëmijë që po të vazhdonin të jetonin në ato majamalesh. Do vazhdojnë ndoshta edhe 100-200 vitet e ardhshme atë ciklin e varfërisë në kushte shumë të vështira. Ndërkohë me pretekstin edhe alibin e tërmetit, ardhja në zonat urbane, në xhadën kryesore, në rrugën kryesore, afër një qendre administrative, afër një qendre shëndetësore, super shkolla e re Bedrill Agami, Kopshi dhe Çerdhja, krijon atë habitatin që prodhon specjet urbane, pra prodhon qytetari dhe prodhon komunitet. Ndërkohë që kemi disa plane tjera, Bashkia është kujdesur për gjitha stacionet e jetës, janë bërë shumë herë më mirë çerdhet, kopshtet, shkollat e kështu me radh. Fatkeqësisht është i pashmangshëm dhe stacioni i fundit i jetës, ose stacioni i fundit ku ne le të themi kujtohemi nga kjo botë, që janë varrezat. Dhe unë besoj fort që ka ardhur koha që në Tiranë të kemi dy varreza të reja, jemi duke identifikuar disa toka që janë pronë publike, edhe në veri të Tiranës dhe në jug, pra edhe në zonën e Vaçarit, edhe në zonën e Petreles. Bëhet fjalë për të krijuar varreza si ato që kemi parë jashtë vendit. Pra ne kemi bërë maksimumin në Sharrë dhe në Tufin për të shtuar parcelat, ndërkohë që vetë varreza është projektuar për një qytet shumë të vogël. Dhe teksa ne po i ngjitemi kodrave ose po marrim hapësira të tjera, kjo është e fundme. Pra nuk është infinit kjo tokë. Kështu që na duhet që të identifikojmë, kemi disa propozime, rreth 5 propozime, nga të cilat do të zgjedhim 2. Kështu që brenda këtij mandati Tirana do të ketë edhe 2 varreza të reja. Dhe në momentin që ne le themi kemi zauruar Sharrën dhe Tufinën, kemi projektuar dy varrezat e reja dhe do të filloj që stacioni i fundit i prejes për qytetarët të jetë në këto dy hapësira të reja të projektuara që në fillim me rrugicat, me stolat, me ndarjet, që të jetë më shumë një park dhe një moment reflektimi dhe prehje, sesa le themi një tjetër stacion i kaosit urban që ne trashëguam në vitet 90 e kështu me radhë. Kështu që ftesa është që ne na duhet lirohemi nga disa vendimarrje që për mendimin tonë të Bashkisë së Tiranës janë të gabuara, janë bllokuar proceset të parcelave në Varreza dhe në Tufin, edhe në Sharrë. Qyteti nuk e meriton këtë. Një gjyqtar që s'ka kaluar vetingun nuk mund t'i japi mas bllokimi dhe të pengoj punën tonë në parcela, ashtu si dhe ndër vite janë bërë të tjera gabime. Ky është më i fundit ku janë legalizuar prona brenda në parcelë dhe shtëpi brenda në parcelë. Kështu që ti heqim të këta që banë të fundit, na duhet ndihma gjykatës, ne i kemi apeluar këto vendime. Megjithatë, këto parcela na zgjidhin 4, 5, 6 vitet e ardhshme. Na duhet mendojmë për parcelat e 50, 60 viteve të ardhshme, e bërë në mënyrë shumë njerëzore, e bërë në një mënyrë që ka edhe një pikë për shërbimet qofshin ato fetare, qofshin ato civile. Kështu që shumë shpejt ne do të marrim në një lloj konsiderate edhe vlerësimi të 5 këto prona, por besoj që në 2 stacione kryesore, pra në 2 pika kryesore do fokusohemi, në Vaçar edhe në Petrel, dhe kësisoj qyteti do të ketë edhe në veri, edhe në jug, edhe në lindje dhe në perëndim një hapësirë të prejes me një dinjitet shumë herë më të madh sesa ai që kemi pasur në improvisimet e Sharrës edhe të Tufinës. Megjithatë sot jemi për të folur për gjëra të gëzuara, mos e pafshim kurrë derë, por është një stacion dhe ai pa evitueshëm për cilët bashkia duhet mendojë. Nga stacioni i parë deri tek stacioni i fundit i përcjelljes me dinjitet atyre që kanë kontribuar për qytetin. Por ke lajmet e mira për ta mbyllur, shumë shpejt besoj që brenda pranverës ne do të kemi një hapi zyrtare të qendrës, kështu që ne do të përgatisim gjithë njësinë administrative të rikthehet në Vaçar, pra të rikthehet në pjesën publike. Dhe pastaj do të jetë sfidë për komunitetin se si do të animojmë edhe pjesën e kulturës, e të rinisë dhe të artit. Edhe shpresoj shumë që duke e bërë atraktive, kemi rritur vlerën në gjithë pronave përreth dhe fakti që shikoj kudo që ka zhvillim edhe gjoj dhe në sfond që po ndërtohet edhe po zhvillohet, është vetëm çështje pak vitesh se sa
derisa ta quajmë gjithë Vaçarin, një lagje të re, të bukur, të rindërtuar, më të fortë, më të madhe të Tiranës së moderne. Ndoshëm kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erion Veliaj.